emisionin Shtat pa 5, do të kalojmë një mëngjes me shkrimtarin modern, poetin Elhaj Sufi. Ka qenë Marsil dhe kësataria jon që ka zhvilluar një bisedë për të mësuar më tepër rreth pasionit për të shkruar dy libra të cilat ai ka prezantuar edhe së fundmi, kujt janë dedikuar, ku frymëzohet për të shkruar. Të gjitha këto i ndjekim tani së bashku. Kush nuk qesh, nuk jeton. Me këtë duhet ta nisë intervistën ditën e sotme, pasi i përshtatet më së miri. Ne do sjellim historinë e një djali që është frymëzim për të gjithë grup moshat. Është Elhaj Sufi, është një shkrimtar me poezitë e tij që kanë thyrë rekorde, jo vetëm në shitje, por edhe në rrjetet sociale Instagram. Për më shumë ne ndjekim intervistën me të, i cili po na pret. Dhe kështu. Fakt e bërë pak prezentimin pak më parë, edhe dohet ta nisjan pak me gjinezën tuaj. Si ka nisur idet e Elhajdit në lidhje me shkrimet e tija të famshme? Nisë shkrimeve ko kanë si një formë rebelimit nërko kur isha adoleshent ose fëmi kërej të tojmë. Sëpse kam nisë nga mosha 12 vjeqare duke shkru. Po vashtë e sot herë kanë kenë tekste këngësh. Tojmë se për kohën që ishte. Edhe që nga të deri, nga momenti që flasëm tash, une nuk kem dalë duke shkru. O vështë se mund kem nalë një ja, po. Nuk quhet stop ajo, po. Edhe po vazhdoj akoma, e shkruj, prap, e shpresoj që të kem frymëzim për shu të kë njerëzit sa më atje për dashuri e pozitivitet. Dhe sa vite i bëhen nga dita e sotme që ti shkruan? Sa vite? Aqë sa nuk e mojë më në vetën pa shkru. Gjithi dhe jo të ipja. Si ka qënë reagimet e para të personave që morën veshë një 12 vjeqarë ose një 13 vjeqarë niste e shkruante? Reagimet kur unë e kam fillu këte nuk di me t'i thonë, sëpse njerëzit që kanë kanë ofër me jetë nuk e kanë ditë që unë shkruj, apo që marëm me këtë pjesë, por tjeshtë e kanë marë veshë me kohën nërko që unë kam vazhdu duke promovu vetën në rrjetët sociale. Duke ofru të pa njoft të unive, atë që unë bëha shumë. Edhe reagimet në kanë që diqë me së diskutohet, sepse ishte diqka re. Edhe ka për të erdhe, që të ndërë? Dhe të mirë. Si që po të thoja, ishte diqka re për njerëzit e mi të afërt. Nuk ishin mësu, thojmë, me atë që unë bëha shumë. Po, prindri, si reaguan në momenti që morën veshje, djali të merresh me poezi. Qka është e rallë për djemë, në fakt, në Shqipëri? Po, që ditë që më kanë reagu me thënë drejten, sepse nuk e pritëshin që dilë onë që shkruja poezi, apo pasha diçkat e tjilë. Se, por me kohën edhe ato fillunin duke ambientu, thjeshtë kishin frikën e njerëzve se që mund të thojnë, se mund të qeshin njerëzit me ato që unë basha atëherë në atë kohë. Por, fatmirësisht, edhe falemderi Zotit, gjithë shka shkoj mirë e tash ato janë të knaqën me këte që une jam të bënë. Ju njohët në fakt nga rrjetet sociale, nga postimet e shumë të frymëzuese që kishit në rrjetet sociale. E mbani mend se kush ka qenë postimi i parë që keni bërë? Postimin e parë nuk mund ta bëj mend, sepse si thash ka vite shumë që unë postoj edhe e kultivoj veten në rrjetet sociale, por këtë s'ta them dot. Çfarë frymëzon Elhajdin? Unë frymëzon gjithçka jeta përditshme, vujtjet e njerëzve, ndarjet e njerëzve, historitë e tyre dashurisë, guximet e tyre për dashurinë, mos guximi i tyre për dashurinë, sepse unë kam kërkuar të kem një universalitet në shkrimet që bëj, e jo të fokusohem vetëm tek një pikë. Nuk shkruaj vetëm poezitë, shkruaj dhe tregimet, prozë, poezi me tema të ndryshme, gjithçka. Ftojmë jeta përditshme njerëzit çdo gjë që ekziston. Unë tek çdo gjë kërkoj frymëzimin. Sa ka Elhajdi në shkrimet e tij diçka nga jeta e tij personale? Diçka nga jeta personale tek shkrimet e mia mund të kem edhe 100%, por edhe 0%. Sepse unë kur shkruaj unë kërkoj të tjetërsohem, të bëhem dhimbja atij tjetrit.
dhe t'i bëm dikujt shok mik një ngushëllim apo një motiv për të ecur përpara, por që nuk mund të them që nuk kam edhe nga jeta personale, sepse po nuk u bazove tek vetja, nuk mundesh më mbrit deri tek tjetri, sepse unë jam një anë e botës tojmë, që duhet lidhëm me një anë tjetër të botës, që është dikush tjetër. Edhe këtë distancë, por këtë urë që unë ndërtoj, që është shkrimi, por nuk më mbështete nga anë tjetër, nuk mundet më ndaj tek tjetër. Elhajlin e i njohi, në fakt, nga shkrimet që ju po flisni, në fakt, si njëri shumë romantik. Sa është Elhajdi romantik në jetën e tij të përditshme, apo janë vetëm shkrimet që e frymëzojnë të jetë romantik? Nuk besoj se mas me kenë romantik dolin tona të shkrime romantike. Nuk i kam vu vetit nej mas, apo nej metër që ta di se sa jam fix, sa një metër romantik. Por besoj se i aprovëm edhe Elhajdit që shkrua. Sa poezi ke shkruar ti deri më sot dhe sa prej tyre ende si ke publikuar? Pyetja është njësoj si më pyet sa germa ka një tregim me 16 faqe. Sepse nuk mund të nëmrojë çdo poezi që kam bërë. As vetë nuk i nëmroj sepse disa prej tyre edhe nuk pëlqejnë edhe i fshij, kështu që është diçka që nuk përcaktohet. As më tepër poezia. Kush është poezia jote e preferuar ose proza ose shkrimi jot që ti ke më të preferuar, që të pëlqen më së shumti? Poezia jam e preferuar nga poezitë e Mirimit është ajo që mban që kolle libri titullin, që është I varfër në zemër të pasën, që është një poem. Pastaj është Jam I smur doktor. Pastaj është edhe një poezi dëshurie që e veçoj ndër më të bukurat, Ankth titullohet, e cila është në libër. Këto. Por janë edhe të tjera, diskutohet, sepse është njësoj si më dash me zgjall gishtat, cili dhe më tepër. Por që nëse bëjmë një veçim, mund I përmendni këto. Si ka qenë reagimi I publikut nga fillimet tuaja deri më sot, duke marrë parasysh që shkrimet tuaja pëlqejnë së shumti nga të rinjt? A I ke prit ti këtë sukses? Te jam I sinqert, nuk e kam prit, sepse ka ardhur edhe tojmë si një dallë që më ka përpi. Reagimi I publikut ka kanë shumë dashamirës. Njerëzit që kanë marrë librin, që më kanë lexu, janë gjithmonë komente pozitive. Ka edhe nga ato që puten për me qa, po duket e bezdishme ekzistenca jame, por që është të pranueshme. Deri tani ne folëm në fakt për gjithë fillesat e karrierës tuaj, në fakt, edhe për reagimet, por sa ka besuar Elhajdi te vetja ti, te talenti ti? Sa kam besu në talentin tem? Në talentin tem, në të drejtën, nuk kam besu. S'kam besu toj mas pak, për arsye se duke u rritë në një shoqëri cila është paragjykuese, jo vetëm në Shkodër apo një qytet tjetër, është në tanë Shqipërinë, sepse shoqëria jonë është e privuar që të paragjykojnë dike, është më tepër kur bën diçka që i duket e çuditshme, ose kur shkruan për dashurinë që e quajnë sikur duhet se s'ban me të lanë dikush për me shkruar poezi dashurie. Edhe duke kanë si natyrë pesimiste vetë, nuk kam kanë fort optimist për të bërë një libër apo për të shkruar vazhdimisht. Edhe besimi në talentin tim nuk ka kanë shumë, por që me këmbgulje dhe me punë ja arrita që besojnë tjertë më shumë se unë tek talenti jem. Kur e kuptove që kishe talent që, okej, shkrimi që ti bën nuk janë thjesht shkrimi personale, por janë shkrimi që mund t'i ndash me të gjithë të tjerë dhe ato pëlqehen? Këtë kam kuptu nga njerëzit në rrjetet sociale, sepse unë postosha të profili jem personal edhe njerëzit shok të shokve që kisha friends u shtoshin dita ditës. Edhe dita ditës vishin mesazhe pozitive, na bën të ndihen a mirë, na bën të gjejmë vetë vetën, vazhdo shkruj, ajo ishte një spunto, një motivim për mu. Edhe, okej, thosh nuk po ndali vetën. Elhajdi, në fakt nuk është ndalur vetëm me postimet në rrjete sociale, por ka sjellë edhe një libër. Si erdhi libri? Libri erdhi si pjesë përmbledhëse asaj që kisha shkruar ndër vite. Unë kisha shkruar kryesisht vetëm poezi, që ishte bërë një numër I caktuar diku gati 200 poezi. Thash, okej, po bëj një libër me poezi, por pjesa tjetër ekstra erdhi kur e mendova më mirë këtë punë, thash, fus edhe tregime. Cilat se në libër ka diku 200 poezi edhe 20 tregime. 20 tregime që
i përkasin jetës time, jetës dikujt tjetër, i përkasin gjithë kujt. Okej, ju e botuat librin, po si u prit ai? Cilat ishin reagimet që morët? Libri u prit jashtëzakonisht mirë, ashtu siç nuk e prisja, me thënë drejtën, për arsye sepse nuk e dija se njerëzit e doshin punën time aq shumë. Edhe bile unë kisha llogari që nëse nuk shkon, do i djegu të gjitha kopjet që kisha bë, edhe do t'iku jashtë, nuk do kthehesha edhe një herë në shtëpi për me ndihmu ato paragjykimet e njerëzve apo talljet e njerëzve të thënë. Por fatmirësisht u prit shumë mirë. Bile atë se libri është ka dalë ekskluzivisht në panajër të izet të librit. Edhe ai botusi që botoi librin mu, edhe ai me ti surprizum për arsye se ishin shumë njerëz që pritshin. Ishte bloku komplet balkoni stenda kur unë isha. Edhe më thirrë mu në mëngjes. Ai do artë të stenda thët se është bloku. Pandajte nuk e besosha që është bloku, por që kur shkova atje, ishte vërtet një surpriz shumë e këndshme. Edhe se ka koincidu kisha edhe ditëlindjen e ditë që nxorra librit, edhe ajo ka qenë dhurata më e bukur që kam marrë për atë ditëlindje. Pasi u kthyet në Tiranë, si reagojnë familjarët tuaj duke marrë parasysh me gjithë suksesin që korrët në Tiranë? A filluan ata të besojnë te poezia tuaja? Edhe pavarësisht suksesit, as aty nuk ju besohte sepse ju duket si ëndër, thotë nana bile, thotë a është vërtet kjo çfarë të ndodh? Ishin shumë të emocionume dhe të gëzum normalisht, nga që duke ju fokusu vetëm kësaj pjesë të shkrimit, duke marrë vetëm me këtë pjesë, duke mos pas një zanat tjetër, një profesion tjetër, ishte, edhe për ato ishte një emocion dhe një surprizë e bukur, nga që u vlerësu puna që kisha bënë ndër vite. A të ndodhë në njërë që shprejtë tua, ose poezit tuaja, ti dëgjoni nga dikush tjetër, që ndosha nuk e ka tërkuar personalisht? Po, më ka qëllu edhe më naj me njerës që nuk më njifshin mu personalisht, por njifshin e emrin tëmë edhe pyt aji që isha në tavolinën, aji që në kishte ullë me personin tjetër, i thët ati, a një felhejt sufin? A i thët, pa ma e njëfë shumë, e divu, shkru në poezin, e gjo, a nuk e ditë se më ka mu për botë. Ju po na tregoni për suksesin në panajrit të librit, por a u mbyll çdo gjë te panajri i librit, aq ishte suksesi apo vazhdoi më tej? Dhe suksesi vazhdoi edhe pas panajrit sepse u pa edhe nga mesazhet e shumta që vishin duke kërku librin ose duke shkru komplimente ato që kishin marr, sa që arriti një pikë që u bloku komplet Instagrami si opsion në telefonin që kisha. Aq shumë mesazhe vishin ditë se që shkosh atë mesazhet më mëllët e si program, a u deshë të nëroja dhe telefon. Edhe suksesi vazhdojnë edhe tash në bas 2 viteve, 3 viteve përbojnë që ka dojnë libri, sepse është rebootu disa erë, edhe aktualisht ka disa kopje që kanë me gjendje. Kush do me porosit dhe me marë mund të bojnë porosit gjithë morë në Instagram të profili jem, të cilin sërisht janë duke më bloku njerëzit. Nga mesazhet e shumta, jam mirë njohë që së cilit. Okay. A është këj vetëmi libër që do sjellë Elhajdi, apo ka ndërmend të sjellë dhe libra të tjerë? Kjo nuk është i vetëmi libër, sepse unë aktualisht jam duke punu me dy libra të ri, që do dalin të dy për herit. Do është të duke tinglan edhe pak e çuditshme, sepse gjithë kush pret, ka marrë librin e parë, pret librin e dytë, por unë do sjellë edhe të tretin. Mund të zbulim diçka nga këto libra që po mendon të sjellësh? Do zbulojmë vetëm diçka të vogël, sepse njëri është roman, tjetri është vetëm me poezi kushtuar femrës. Pse femrës? Po sepse tek femra fillon lumturia edhe mbaron. Sepse kur femra është e lumtur, jemi lumtur edhe ne. Kur ajo nuk është e lumtur, edhe ne na bëhet bota bardhëzi, na bëhet grej, na duket sikur lumen shlojnë shigjeta edhe helmuese, na helmojnë, na duket sikur era bëhet si një grosht që na godet. Pemet sikur nuk bajnë më hije, por lëshojnë hi, çdo gjë transformohet. Kur njeriu dashuron ose e vlerëson femrën, sepse nëse nuk e vlerëson, atëherë nuk i ndjen gjitha këto. Ne jemi edhe në fund të intervistës dhe unë doja ta mbyllja me një këshill. Elhajt Sofi, që është frymëzimi i shumë të rinjve, cila është këshilla që duhet i jepet të gjithëve që na dëgjojnë? Unë besoj se këshillën më të mirë aty në që kanë nevojë për të guxuar për andrat e tyne,
që mendojnë se mbaroj gjithçka kur i kap një mërzi apo një stres që nuk ju ec ajo që për cilën kanë dëshirë apo për pengesë që hasin, është më mirë që t'ju recitoj një poezi. Nuk shquhem për më recitu poezi, edhe kam komplekse, por që për hatër të intervistës tuaj do ta recitoj një. Faleminderit. Poezia titullohet Guxo të shpresosh. Me qindra njerëz kanë vdekë të rritur nga shpresa, por ti shpreso për një ditë të mirë. Për zesh që i ikun ndër të fole, që të kënë strehë më këthy, pa jo tram shirave të stinës. Në ditët pas sy e pa dritë të plagosën nga dëshprimi dhe besot e kvetja. Kur të mune keqja të jesh i bindën, se ka ardhë koha të jetash. Tashmë, për mos të humbur asnjë pjesë të emisionit 7.5, mjafton vetëm të regjistroheni në kanalin zyrtar të Vision Plus në YouTube, duke klikuar në butonin këtu poshtë. Faleminderit edhe një herë që na ndiqni.